është rikthyer sërish në qeli 22 vjeçari nga Kuçova, Bjoshi Shushari, akuzuar se e qelloi për vdekje hajdutin që i hyri në banesë për të vjedhur pulat. Në seancën e masës së sigurisë në gjykatën e Beratit nuk kanë munguar debatet mes avokatit të studentit dhe prokurorisë së Beratit për klasifikimin e veprës penale. Mbrojtja e përfaqësuar nga avokati Ramiz Oboni ka kërkuar mas më të lehtë sigurie, duke argumentuar se 22 vjeçari ka qenë në kushtet e një vetëmbrojtje të nevojshme, duke shtuar se klienti i tij ishte i trembur kur kishte parë hajdutin në shtëpi dhe ishte përleshur me të. Por kjo është kundërshtuar nga prokuroria e cila ka kërkuar masën e arrestit në burg me akuzën e vrasjes së tej kalimit të vetëmbrojtjes, dhe në këtë linjë ka qenë edhe gjykata e Beratit. Në provat dhe faktet plotësojnë gjitha kriteret që ai për të marrë pafajsinë. Në rastin konkret, u bë një debat i fortë midis organit akuzës dhe mbrojtjes të tij për problemin nëse janë tejkaluar kufit e mbrojtjes nevojshme ose jo. Gjykata nuk e mori në konsideratë dhe për shkak se kemi një viktim dhe s'ka asnjë arsye tjetër, ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg. Okay. Ne do të apelojmë të vendim si pa bazuar në ligj. Ngjarja për të cilën u arrestua i riu ndodhi 7 ditë më parë, ku 52 vjeçari Lefter Brisku, teksa kishte hyrë në ambientet e banesës së familjes Shushari në Kuçovë, kishte tentuar të vithte disa pula. Ai është përballur me të zotin e shtëpisë, duke rënë prej më pas e dhunës së 22 vjeçarit Bjoshi Shushari. 52 vjeçari Lefter Brisku qëndroi në spitalin e traumës ku pas 7 ditësh humbi jetën.